Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Duam të flasim për një linjë shumë të rëndësishme mes Azisë dhe Evropës, linjën e trenave të madhrave Kinë-Evropë dhe anasjellës. Kemi ndenjë të jemi të mikpritur në mjediset e punës të Zotit Ilirian Kogjoni, CEO Euroasia Group. Zotit Kogjoni, përshëndetje, ju falemderit që na mikpritët sërish në mjediset në tuaj të punës. Faleminderit për vizitën dhe jeni gjithmonë të mirëpritur. Zotë Kogjoni, ju e ndiqni nga afër ekonominë kineze. Të shtunën, pak ditë përpara, në datën 25 maj, një treni ngarkuar me mallra të ndryshme u nis nga qyteti Xi'an, kryeqendra e provincës Shanxi të Kinës, veri perëndimore për në Malaševice të Polonisë, duke shënuar një moment historik. Ishte treni i 90.001 i mallrave Kinë-Evropë dhe anasjellës. Komenti ju e lutem. Po, Vados, tematika është shumë interesante, sepse kemi të bëjmë me një nga pjesët më kryesore të trinomit të transportit, ku kemi transportin tetar, ajror dhe atë toksor. Kjo është pjesë e transportit toksor, si një rritje kurudhor ka gjithmonë në çdo pjesë të botës, në çdo shtet, ajo ka kontributin e vetë. Dhe kontributet e transportit të rrjetë e kurëdhor dihet tashmë në mënyrë globale. Më lejojnë që të hedhë një vështrim të shpejt tek një iniciativë cila është iniciativa e Kinës dhe ne njofë me një brez një rrugë, por ajo njifet dhe me emrin tjetër ndërkombëtar, dhe më thënë rruga e mëndafshit. Kjo iniciativë, si çdo iniciativë tjetër në botë, cila është ndërmarrë nga shtetet ndryshme apo nga organizma ndërkombëtare, ka në themelet e veta parimin universal të përfitimit dhe prosperitetit ekonomik reciprok midis shteteve të cilat janë anëtarë në këtë iniciativë. Po njëherësi kjo është bazuar mbi një bashkëpunim të sinqertë, transparent dhe gjithëpërfshirës. E parë gjithmonë në këtë këndvështrim, unë them që nisma një brez, një rrugë, ka për qëllim, ka pasur ka dhe do të ketë gjithmonë për qëllim bashkëpunimin e ngushtë ekonomik me vendet e ndryshme të rajonit të botës. Një nga prioritetet kryesore të nismës së rrugës së mëndafshme, po një brez, një rrugë, është gjithashtu dhe përmirësimi dhe forcimi i infrastrukturës fizike. Dhe me që sot po flasim konkretisht për rrjetin e kurudhor, natyrisht që kjo përfshihet në këtë karakteristikë të rëndësishme që është forcimi i infrastrukturës fizike midis Kinës dhe Evropës, e cila tashmë është inauguruar dhe është instaluar dekadë përpara. Në rastin konkret të flasim për Evropën, ne kemi në vitin 2011 u inaugurua shërbimi i trenave të madhra Kinë-Evropë dhe kjo ishte me nisjen e trenit të parë të madhrave nga Chongqing-i, që është nga Chengdu-ja, deri në Duisburg të Gjermanisë. Që pra e sa e kohë rrjeti i trenave të madhrave Kinë-Evropë është zgjeruar, ka ardhur gjithmonë në zgjerim dhe në rritjen e qyteteve në cilat kalon ky tren. Fjala vjen sot ne kemi një shifër rreth 223 qytete në Evropë me 25 shtete evropiane ku shkon treni dhe mbi 100 mbi 11 vëndet aziatike dhe mbi 100 qytete në vëndet aziatike. Pra pak a shumë, kjo po ta shikojmë nga konteksti i karakteristikës që ka iniciativa e ka plotësuar në informacje lidhjen infrastrukturore ndërkontinentale. Bon. Ju, Zotë Kogjoni, përmendët pikërisht këtë rjetë shumë të zgjeruar, me qindra qytete qoftë në Evropë or edhe në Azi. Ndërkohë janë mbi 50.000 lloje të ndryshme madrash që tregtohen përmes linjës së trenave që juve sapo përmendët. Në gjykimin tuaj, sa kanë përfituar qytetarët evropian, por edhe ata kinezë nga kjo tregti e ndërsjellë? Po, për sa i përket linjës së kurudhore Kinë-Evropë, natyrisht kjo ka ndikuar fuqisht në zgjerimin e shpejtë të aktivitetit tregtar, i cili reflektohet më së miri edhe në rritjen e gamës gjithnjë më të madhe të mallrave që tregtohen. Ky fakt ka gjetur një mbështetje të fortë dhe një vlerësim nga komuniteti ndërkombëtar, jo vetëm për mundësitë të mëdha që ka krijuar në rritjen e volumit tregtar midis Kinës dhe Evropës, por dhe për ndikimin e drejtë për drejtë që
ajo ka në përmirësimin e mirëqenies, në jetën e njerëzve. Pra është shikohet si një mirë publike dhe jetike për njerëzit, duke shërbyrë kështu për zhvillimin dhe përmirësimin e mëtejshëm drejt modernizimit, drejt një integrimi të plot të gjithë vendeve që janë antare në këtë Union Evropian. Qofshin këto të rajonit Ballkanit apo edhe antaret e Evropës që kanë akoma një rrugë për të bërë përsa i përket zhvillimit të tyre teknologjik në të ardhmen. Mundet të jap disa statistika, se bazuar mbi statistikat, ne sot është ajo që ju sa përmendët, udhëtimet me trenat e madhrave kanë kaluar tashmë shifër 90.000, janë transportuar mbi 8.7 milion kontenier madhrash me një vlerë 380 miliard dollar amerikan. Nga viti 2016 deri në vitin 2023, numri i udhëtimeve me trenin e madhrave u rrit nga 1702 që ishte në 2016, në 2023 ne kemi dhe vit për vit arritet me një shifër mbi 17.000 kontenier, që do të thotë një rritje vetore 39.5%. Pra është gjithmonë në ekspansion, rritje të vazhdueshme sepse është një nevojë imediate. Transporti është e lidhur me shumë dimensione të biznesit, sidomos kur vjen puna ke efikasiteti kostave, tek përfitimet ekonomike. Ju përmendët me të drejtë modernizimin, zotë Kogjoni, ndërkohë produktet kineze më të kërkuara në tregun evropian janë ato të teknologjisë së gjelbërt, pra të teknologjisë së fjalës së fundit shumë moderne në nivel të mbrojtjes së mjedisit, siç janë produktet fotovoltaike, bateritë litiumit dhe të tjerë. Pse në gjykimin tuaj? Së pari pyetja juaj lidhet me faktin që Kina aktualisht sot në momentin që flasim është prodhuesi kryesor dhe me një çmim tepër konkurues për teknologjitë dhe produktet e teknologjisë që sapo përmendët, siç janë produktet fotovoltaike, bateri litium apo makinat elektrike apo stacionet e karikimit elektrike etj. Etj. Njerëzit kur flasim për këtë fenomen të prodhimit më të madh në botë sot nga ana e Kinës, flasim gjithmonë edhe për ose shikojmë që investimet në rajonin e Evropës janë gjithmonë më mbrapa se sa ato të Kinës. Dhe kjo ka ndikuar në e ka lënë mbrapa rajonin ose të themi Unionin Evropian në tërësi e ka lënë mbrapa në drejtim të krijimit të kësaj infrastrukture prodhimi për këto produkte me që janë lidhur me teknologjinë së ardhmes. Dhe natyrisht është një rrëdhore logjikshme që detyrisht ato kthehet në një importues i këtyre produkteve nga Kina. Pra ky është dhe fakti që lidhet me pyetjen që sapo e bë. Bon, ndërkohë zhvillimet e periudhave të fundit, sidomos edhe të vetë muajit të fundit, kanë nxjerrë në pa potencialin e marrëdhënieve tregtare Kinë-Evropë, zotë Kogjoni. Në gjykimin tuaj, ky potencial kaq i madh a realizohet edhe përmes linjës së trenave Kinë-Evropë? Pa dyshim që realizohet, por unë do të sjell në vëmendje vizitat që bëri kohët e fundit, javë përpara presidenti i Kinës në Evropë, në tre vendet e Evropës, vizita e tij në Francë, pastaj u pasua me vizitën në Serbi dhe në Hungari. Natyrisht vizitat në qendër të gjithë aspektit kishin gjithmonë forcimin e marrëdhënieve ekonomike, jo vetëm me këto vende që do të bëj vizita, por aty ato ajo shikohet gjithmonë në kontekstin e rajonit të evropian. Kështu që padyshim që ajo kishte edhe ka një efekt shumë të madh dhe në forcimin e këtyre marrëdhënieve. Tani flasim për transportin, krahas transportit detar aeror, kemi edhe rritjen e volumit të tregtar duke përdorur rrjetin e kurudhor. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme atij trinomit të infrastrukturës transportuese që infrastrukturë fizike që lidhet me transportin dhe ndikon drejt për së drejti në rritjen e volumit. Një herazi ai lloj transporti ka dhe avantazhe të shumta, sepse përparësit e trenat madhërave Kinë-Evropë nuk fizohet vetëm në rritjen e
tregtis midis tregje, midis dy tregje. Përkundrazi, ky transport ndërkombëtar ndërmjet partnerëve tjerë ka avantazhe të tjera. Kjo për shembull efikasiteti, shpejtësia, siguria, stabiliteti, zhvillimi ekonomik dhe kredencialet e gjerbra. Pra gjitha këto e parë kjo ka një kuptim holistik të gjerë dhe shikohet nga shumë gjithë përfshirë, shikohet nga shumë dimensione. Pyetja e fundit për intervistën tonë sot, zotë Gogjoni, si e shikoni mundësit e tregtis dhe investimeve kineze në ekonominë tonë, në ekonominë e Shqipërisë, dhe a e rrisin këtë potencial investimesh dhe tregtie projektet hekurudhore të qeverisë shqiptare, tashmë të anonçuara kohët e fundit, si hekurudha Vorhan i Hotit dhe hekurudha Durrës Rogozhin, e cila mund të zgjatet pastaj më tej deri në fshatin Linë në kufi me Maqedoninë e Veriut? Tani është fakt që niveli i rrjetit hekurudhor në Shqipëri është ai që ne e dimë të gjithë, por iniciativat dhe përfshirja e këtij sektori rrjetit hekurudhor në planet e qeverisë për të turtuar disa projekte që lidhen drejt për drejtë me përmirësimin dhe forcimin e rrjetit hekurudhor ka efekte dhe do ketë efekte shumë të mëdha në ekonominë tonë, sepse së pari, duke ngritur, duke përmirësuar nivelin e rrjetit hekurudhor të shërbimit hekurudhor brenda territorit të Shqipërisë, ne pothuajse jemi bërë gati për lidhjen e këtij sistemi hekurudhor me shtetet fqinj, të cilat tashmë disa prej tyre e kanë. Dhe kjo lidhje e rrjetit hekurudhor, natyrisht që do të ndikoj drejt për drejt në nivelin ekonomik të vendit, sepse do të rritet volumi tregtar i transporteve të ndryshme, ajo që dua të them unë mund të që ta t'i jap ta ilustroj me një rast praktik, konkret. Si Eurasia Group, ne pak a shumë sot jemi në tregë me makinat elektrike, me sistemin e karikimit dhe shpeshherë mallrat që importojmë nga Kina, si mund të jenë makina elektrike apo produkte të tjera që janë lidhur me teknologjinë, shpesh ne përdorim në pjesën më të madhe përdorim transportin detar. Dhe na vjen deri në portën e Durrësit, por mund të ndodhë që klientët e kërkojnë akoma dhe më shpejt. Dhe ne për hir të shpejtësisë kërkojmë linja më të shpejta, siç është fjala vjen linja e kurudhore, që është nga me afatet 5 metra në 20 ditë. Por nga krau tjetër, unë si përmarrës llogarit kostot e këtij, sepse deri në Durrës mua mund të deri më fal, po të ndjek rrugën e kurudhore nga Kina, fjala vjen në Serbi ose në Gjermani. Deri në këto pika, unë kam një kosto efikase të transportit, por për të prur mallin prej këtyre vendeve në Shqipëri, unë duhet të përdor rrjetin transportues toksor. Dhe këto kanë pothuajse një kosto të dyfisht, pra ta shumëzosh me dy ato kosto që unë, dhe kështu që nuk kam përfitime, dhe janë me humbje, pavarësisht se unë i jap dhe bie mallin shpejt për atë, por janë me kosto të larta për sipërmarrësin. Kështu që si përmirësimi ose vendosja e këtij rrjeti hekurudhor ndër kufitar do të bëjë që sipërmarrësit do të përfitojnë dhe kjo pastaj përkthehet në shumë të mira publike, materiale, financiare për të gjithë nivelet, për shtetin, për individët, për sipërmarrësit e të tjera. Zotë Gogjoni, faleminderit për këtë intervistë sot. Jeni gjithmonë i mirëpritur të fatos. Të nderuar miq, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pashim takimet e ardhshme.